Lësi i Shkodër shpreh shqetësimin për situatën në shkolla si shok i pandemisë. Koordinatori i kësaj force politike në qargun Shkodër, Edmond Dou, thotë se shërbimi shëndetësor vendor ka njoftuar për 10 mësues të infektuar, por sipas LSI, ky numër është më i madh. Ai ka bërë një kërkesë për zyrën vendore të arsimit Shkodër dhe shërbimin epidemiologjik që tregohen më transparent dhe të marrin masat e duhura. Shërbimi shëndetësor vendor ka njoftuar për 10 mësues të infektuar me COVID-19, ndërkohë që sipas informacioneve tona ky numër është edhe më i madh. Gjë që tregon sa më shumë rëndësi u duhet kushtuar masave para ndaluesin e shkolla, si dhe testimeve sa më të shpejta. Kërkojmë nga zyra vendore arsimit dhe shërbimi epidemiologjik Shkodër të tregohen më transparent për këtë situatë dhe të marrin gjithë masat e duhura për të pasur gjendjen në kontroll, pasi rreziku i infektimit sa vjen dhe rritet. Ne nuk dëshirojmë që të mbërrit në një pikë sa shkollat të mbyllen, por zyra vendore arsimit duhet të jetë përgatitur edhe për një fazë të tillë që dikton nevoja, që të mos gjendem në të papërgatitur si për universitetet. LSI i Shkodër kërkon që zyra vendore arsimi Shkodër të deklarohet sa më parë se cilët janë mundësitë rreth 80 shkolla që ambulojnë qytet dhe në fshatra për zhvillimin e mësimit online. Sa të përgatitur janë mësuesit e nxënësit, si dhe cilat gjendet infrastrukturës që kërkohet në rastet e tilla. LSI i Shkodër i drejtohet zyrës vendore të arsimit dhe bashkisë Shkodër që sa më shpejt rekordojnë masat e marra për ngrohjen e shkollave gjatë dimrit, pasi koha nuk pret dhe deklarojnë publikisht për këtë detyrim. LSI Shkodër denoncoi dhe vonesën e treguar për zgjidhjen e problemit të transportit të mësuesve në shkolla.